Ajo që u cilësua një aratisje spektakolare të arestuarit Edison Pula nga komisariati Krujës, ka rezultuar një pakujdesie dy oficerve që është oqëronin. Njëzët një vjeqari i prangosur ka mundur të ikë polizve gjatë kohës që këta të fundit e kishin transferuar nga fush në komisariatin e Krujës. Si pas policis, në momentin që furgoni ka ndaluar në oborin e komisariatit të Krujës, një prej polizve ka spritur duke lënderën e hapur të furgonit ndërsa tjetëri ishte në drejtim të automjetit. 21 vjeçari edhe pse i prangosur ka përfituar nga kjo situat, duke u lërguar me shpeci. Për fatin e ti të mire dhe porta kryesore e komisariatit ka e hapur. As një prej polizve nuk kam bikqyrur të arestuarin, i cili me pranga në duar u aratis letësisht. Pritet që dy polizët e komisariatit të krujës të arestuar nga shërbimi për qështje dhe ankesat e brendshme për shkelje të regullave të shërbimit, Më herët policia e Krujës deklaroi se arrestuari dhunoi dy policët, madje kaloi dhe murin rrethues të komisariatit, por të gjitha këto rezultuan deklarata të rreme. Dy policët kanë qenë të shpërqendruar, njëri me rregullimin e shallit dhe tjetri me rregullimin e timonit, siç do të pohojë më vonë pas marrjes në pyetje të tyre. 21 vjeçari Edison Pula së bashku me 8 persona të tjerë u arrestuan natën e së martës për atentatin me eksploziv ndaj Gentian Betjas bëhe fjal për një grup të mirë organizuar kriminal, të cilët ishin të përfshirë gjithashtu në trafik droge dhe në vjedhjen e disa automjeteve. Atentatin dhe i gent janë bejtja së ndodhi më 19 shtator një vit pas lirimit të ti nga gjukata e dursit. Së bashku me në versa i cili rezulton i shdukur nga kjo atentat i cili u realizua me shpërthim të telekomanduar, bejtja mbeti i plagosur në këmbë. Bejtja u akuzua se vodhi makinën e cila u përdor në vrasin e krye komisar Dritan Lamaj, por që u shpalan të pafajshëm aratisjet nga komisariati krujës preje shumë sulmeve me tritol, janë një historie një ure dhe më parë. Në 24 qërëshortë të 2013-ës, u aratis nga i njëti komisariat, Lorenz Shota, një tjetër i shumë kërkuar pakor pas arrestimit të ti.